Organizimi i shoqatës së bletë të rritësve, si dhe diskutimet lidhur me problematikat që has ky sektor, ishte në fokus të takimit të organizuar ditën e sotme nga kjo instancë në pranin dhe të autoriteteve të pushtetit vendor. Gjatë fjalës së tij, kreu i bashkisë Gjirokastër Flamur Golemi premtoi çeljen e shtëpisë së bletës, ku nëpërmjet saj synohet promovimi kësaj tradite dhe garantoi ndaj bletë të rritësve mbështetje maksimale. Ajo që duhet të bëjmë bashkë, më kërkoj tani, besoj që kjo do të jetë është vendimi i mirë për ta shprehur, për ta thënë, dhe që jemi gati tashmë për të bërë shtëpinë e bletës. Kemi gjetur një vend që është midis një ndërtesë i shkollë, midis Karjen dhe Kakozit, është një ndërtesë e praktikuar, po një hapësi shumë të madhe. Kemi gati projektin në fazën 2 edhe me kryesinë e shoqatës dhe pasat me lidhemi sërish të gjithë së bashku. Për të hedhur si projekt, jemi duke lobuar për të bërë edhe, po themi, përgjithur dhe fondacionet, edhe përgjithur dhe financat, sidomos nga projekt qoftë me Ministrinë e Bujqësisë, por nuk do të jemi edhe pa lobuar për projekt IPA, për të patur shtëpinë e bletës në Gjirokastër. Do të jetë një risi tash, jaqe, edhe ju do të gjithë së bashku, ne do vendosim ambientin, tokën, ndërtesën, donatori do të vendosi financat, dhe pastaj ju do jeni se cili për ju do jeni aksioner. Do tjetë edhe një loj muzeu që gjithë turistët jo vinë Gjirokastër të garantoj që në qoze ne kemi taj pjesa e agendës dhe qëse është pjesa e kalendarit edhe të aktiviteteve, të gjithë turistët do të jenë të shikojnë edhe të mendojnë edhe të kalojnë një ditë ndryshe për dritur qëndrimin në Gjirokastër. Prefekti Qarku Todisekote vuri theksi në përhapjen e markës së mjaltit që prodhon Gjirokastra, pasi është një aset më shumë në zhvillimin ekonomik të saj. Unë do të kërkoja që ashtu si djathi në vitet 1920-30 ishte marka e djathi Gjirokastra, e cila tregtoi deri në Australi, deri në Shtetet Bashkuara të Amerikës, të kemi më në fund edhe markën e mjaltit Gjirokastra, e cila të shtektoj jo vetëm në Shqipëri, por në të gjithë Ballkanin, pse jo dhe në Europë. Letarët janë njerëzit, janë ashtu si bletë, kështu që meritojnë gjithë nderimin, gjithë vëmendjen, gjithë mbështetjen dhe do ta kemi të plotë dhe nga bashkia dhe nga prefekti i qartë. Përfaqësuesi i shoqatës së bletarëve Gjirokastër, Jaço Meçi, u prononcua lidhur me organizimin dhe problematikat që janë nxjerrë në panga ana e bletëritësve. Sipas tij, është i domosdoshëm informacioni dhe organizimi plot i këtij sektori. Qëllimi kryesor i shoqatës është të organizohet mirë, të mbledhë të gjithë bletarët që janë prezent, dhe jo vetëm thjesht të organizohet dhe të jetë prezent si shoqat, po të shpërndajë informacion. Në qëllimi kryesor është shpërndarja e informacionit, edhe sikur një bletar i vetëm, edhe sikur një bletë vetme, duhet të regjistrohet në shoqat për arsyen dikush ka dëshirë të investojë në bletari, por nuk ka njohuri. Atëherë shoqata me ekspertët e saj ka njohuri për t'i dhënë rëndësinë, për ta ndihmuar personin. Problematikat në sektorin e bletarisë janë pa diskutim të mëdha, sepse është një sektor i zhvilluar në Gjirokastër. Por ka pasur një mungesë organizimi nga ana e një shoqate. Le të themi, një problematikë kryesore është shtektimi i bletëve, i cili ka një rëndësi shumë të madhe në vetë ligjshmërinë e tij. Kështu që unë mendoj se me besimin e të gjithëve pjesëtarëve të shoqatës, po dhe atyre që kanë dëshirë të bëjnë pjesëtarë të shoqatës, do organizojmë trajnime të vazhdueshme të bletarëve dhe trajnime informuese.